sot mbushën plot 12 vjet që kur gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në Hag ka shpallur vendimin këshillëdhënës sipas së cilit deklarata e shpalljes së pavarësisë së Kosovës nuk e ka shkelur të drejtën ndërkombëtare. Megjithatë, për të folur jo ndoshta pikrisht ta kapi nga ky aspekt, por për sigurinë e Kosovës. Si shfaqet Kosova pas 12 vitesh pasi është dhënë ky vendim i rëndësishëm që legjitimon pavarësinë e saj? Me mua në studio për të folur më shumë është ekspert i sigurisë zoti Drizan Shala. Zoti Shala, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, faleminderit shumë. Megjithatë, edhe pas 12 vitesh kur kjo gjykatë e ligjëroi, si thua, pavarësinë e Kosovës sërish, Kosova vion ende të ketë si sfide sa të saj sigurin dhe kjo duke nisur parasysh dhe atë se çfarë ndodh brenda territorit Kosovës dhe këtu e kam fjalën për veriun e Kosovës. Megjithatë, ju si do ta konsideronit zoti Shala, si cilat janë le të themi sfidat kryesore me të cilat përballet Kosova sot? Kosova ka disa sfida sa i përket çështjes së sigurisë. Është sfida, por sfida politike, sfida ekonomike, njëkohësisht të dyja të reflektojnë në aspektin e sigurisë së përgjithshme. Ne dimi se tani më vesh jemi në fazën finale të arritjes së një marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë dhe dim preokupimet dhe problemet me të cilat jemi duke ballafaçuar që nga 2012 ku kanë filluar edhe bisedimet në arenën e Brukselit mes qeverisë së Kosovës dhe asaj të Serbisë, ku asnjëherë nuk ozitën një zgjedhje finale apo një optimizëm sa i përket asaj që gjitha problemet që janë përshfaqur që nga NATO në natë të kenë një zgjedhje finale, sepse dihet se her pas here shteti serb me strukturat kriminale kanë interferuar në aspektin e sigurisë të mbrojtshme duke ja vështërsuar shtrirjen e autoritetit të institucionit përkohës të Republikës së Kosovës në atë pjesë, duke garantuar sigurinë dhe rënd për gjithë qytetarët pamësisht etnitie apo përkatësi etnike si ata i përkohësin. Çështja që me të cilën do të ballafaqohem këtë pjesë në 2 të 2022-s, padyshim do të jetë përfundimi i afatit kohor se përket masës së targave të reciprocitetit, ku është vendosur nga ana e qeverisë së Kosovës që deri me 30 shtator të 2022-s duhet gjitha akronimet të qyteteve në tabelat serbe që janë duhet të hiqen dhe të vendosen akronimet e Republikës së Kosovës dhe dihet që shteti serb nuk do të pranon asnjësi këtë marrëveshje dhe do të tentojë si të prolongojë përmes forma dhe modalitete të caktuara. Kemi patur rastin në shtator të 2022-s ku është bërë bllokimi i nisjeve tona speciale në atë pjesë, më pasojë dish të ndërvenohet përmes zgjidhjes një zgjidhje optimale në Bruksel, më pasojë intervenoi kufurin në atë pjesë. Pra, njëjtë skenar mund të paraqitet në shtator të 2022-s, po mbas analizave nga ekspertët e caktuar dhe nga informacionet në arenën ndërkombëtare, mund të përshkallëzohet situata përveç faktin që në pjesën verore tani për momentin është personi më i kërkuar nga komuniteti serb. Pra, zoti Shala, thon kështu, për sa kohë që mes dy vendeve ka mos marrveshje, për sa kohë Serbia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, gjithmonë çështja e sigurisë do të jetë një çështje delikate e brisht për Kosovën? Është vrazhile, sepse derisa shteti serb nuk ka hequr asnjëherë dorë nga financimi struktura paralele në atë pjesë, financimi grupeve kriminale, sepse këto grupe kriminale dhe struktura paralele të shtetit serb që operojnë në pistën veriore i kontrollojnë me Radojko Shiqe dhe Vlete Veselinović. Pra, këta tre personat të cilët janë pjesë përbërës aparaturës shtetërore të Beogradit në pjesën veriore janë duke penguar në vazhdimësi integrimin e komunitetit serb në atë pjesë, në institucionet përkohëse të Republikës Kosovës, njëkohësisht edhe shtrirjen e autoriteteve tona në atë pjesë. Kemi patur këtu në muajin e fundit 7 sulme sa i përket drejtuar zyrtarëve të policisë të shtetit të Kosovës, ku nga 6 sulme të para kemi patur vetëm dëme material, ndërsa në sulmin e fundit që është drejtuar policisë së Kosovës në ndalimin e kontrabandës, atëherë janë lënduar edhe zyrtarët policisë të shtetit, kjo po jep një shije të kjesës se çka mund të na pret në muajt në vazhdim. Çfarë mund të bëjnë qeverit? Çfarë le të themi qeverit, qoftë kjo që është aktualisht, por në tërsi? Unë mendoj se duhet që të jenë vigjilente, le të themi, ku duhet të arrisin më shumë vigjilencën e tyre. Për të minimizuar ndonjë konflikt të mundshëm apo ndonjë përshkallëzim të situatës në pjesën veriore, patjetër që duhet kërkuar përmes faktorëve ndërkombëtar që të bëhet rrezikni të Beogradit zyrtar që të hiq dorë një herë për gjithmonë nga mbështetja e këtyre grupeve kriminale dhe shuren e gjitha struktura paralele të cilat janë edhe të garantuara sipas marrëveshjes së 2015, gjitha struktura paralele në pjesën veriore duhet të shuhen dhe duhet të largohen nga territori i Kosovës. Pra, kemi shkelet të marrëveshjes ndërkombëtare. Pra, duhet bashkëtinë ndërkombëtare, Amerika, Anglia,
Gjermania dhe Franca duhet i bëjë të rësni edhe për me sankcionën nëse është nevoja Beogradit zyrtarësi të tërhiqet dhe kështu të arrijë që autoritetet vendore të Republikës Kosovës të shtrihen në atë pjesë, sepse nuk është pengesa në aspektin operacional, aspektin policor, po më shumë po na përshfaqen disa pengesa politike të cilat po ndërlidhen aspektin dhe po reflektojnë aspektin e sigurisë. Pra më shumë kemi problem politik në pjesën veriore të cilat më pastaj po përshfaqen në fushën e sigurisë. Të dëshala, ju falenderoj shumë, kishim një kohë të shkurtër në dispozicion. Megjithatë ishte kënaqësi të kisha në studio. Faleminderit.